këtu e kam fjalën për tre figura për cilët unë do të doja një opinion përse ata ndodhen aty ku ndodhen. Ministri juaj jashtëm, ish ministri jashtëm më i suksesshëm sipas kryeministrit dhe shefit tuaj partiak, Ditmir Bushati. Pastaj dy figura të tjera të vjetra, Fatmir Xhafaj dhe Mimi Kodheli. Këtu në studio zoti Majko, ne kemi thënë disa herë, jo vetëm një herë që nuk mund të artikulosh si kalbeteje në fushat reformën drejtësi dhe pastaj ato që njihet si autori politik dhe teknik i saj, ta vendosësh në një vend ku ai ose do të thyej listën ose ju pastaj do të na bindni ne këtu dhe ata që janë shtëpi që ju do merrni 23 mandate. Kam dhe një pyetje dytë. Si e shihni si kandidat i Tiranës, po dhe si politikan i vjetër, çështjen Doshi? Është një çështje elektorale apo edhe politiko-gjeopolitike? Pra, si këto dy probleme, dhe më thënë, figurat që ose si janë, ose që janë hedhur larg nga lista, edhe problemit Doshi? Minxha zotë rëshkasë. Edhe do të rëshkas me arsye. Do më rëshqisni mua, do i rëshqisni atyre që na shohin. Jo. Sa ta bëj këtë duke lënë si në kuptim, besoj që paktën të kem drejtën e mirë kuptimit. Pra po... Zgjedhja juaj. Po. Spari nuk kemi qenje prefekte. Së dyti, të vetmin tani që jemi duke menduar dhe komentuar, është qëllimi për të fituar zgjedhjet. Nuk ishte rëshqitje ka? Ishte një lojë rëshqitje. Edhe Sokoli besoj që më kupton edhe më justifikon. Por, mbi gjitha më justifikojnë ata që janë duke më të gjuar. Aktualisht, ne nuk mund t'i lejojmë vetes të meremi me histori të cilat sigurisht kanë rëndësinë e tyre, por në thelb, me qëllimin që ne kemi vënë vetes në këto zgjedhje, mbeten ansore. Qëllimin kryesor që ne kemi tani është që ju garantojmë jo vetëm njerëzve tanë, por dhe Shqipërisë një stabilitet politik. Dhe kjo vjen vetëm nëse ne do dim të na mbajnë këmbët fort bitok. Jo duke thënë veshi, dora, kjo, ajo. Të gjitha këto janë detaje, por që tani janë sekundare. Përsa i përket zoti Doshi, unë e njohë fort mirë. Për më tepër është nga krajina e gruasime. Në fshati gruas? Në fshati gruas. Mendoj që në tila raste të vërtetat janë policore. Dhe unë jam politikan. Publicitet. Rikemi pas pak.